Zbulohen 7 banoret që pritet të jenë pjesë e Big Brother VIP Albania 5. Thashethemet për edicionin e 5 të Big Brother VIP Albania po shtohen çdo ditë në rrjetet sociale. Edhe pse produksioni nuk ka dhënë ende asnjë konfirmim zyrtar, disa emra të njohur të showbizit shqiptar po qarkullojnë si pretendent për të hyrë në shtëpinë më të famshme në vend. Sezoni i ri i Big Brother VIP Albania pritet të nisë rreth mesit të dhjetorit, dhe publikun tashmë e ka përfshirë kurioziteti për formacionin e banorëve që do të marrin pjesë. Sipas burimeve të ndryshme mediatike, 7 emrat që përmenden më shpesh janë: Kristi Lamaj, Hilda Kërtalli, këngëtarja Lore, Kleoniki Deliorgji, Kostana Morava, Rene Refo, Vitmar Basha. Ky publikim, ndonëse ende i pakonfirmuar zyrtarisht nga produksioni, ka zgjuar menjëherë interes të madh në rrjet, pasi tregon se edicioni i ri pritet të sjellë personazhe të ndryshëm nga fusha e artit, muzikës dhe medias. Sa i përket moderimit të programit, ende nuk dihet nëse drejtimi i Big Brother VIP 5 do t'i besohet sërish Ledion Liços, apo produksioni do të surprizojë me një emër të ri. Një gjë është e sigurt, pritshmëritë për këtë sezon janë të larta, dhe fansat mezi presin të zbulojnë se kush do të shkelë i pari pragun e shtëpisë më të famshme në Shqipëri.